Po, u kon shumë e vështirë, kur e kon marrë lajmin, u kon i pabesueshëm, sepse është e vështirë me besu se një qenje njerëzore mund me vepru në atë mënyrë. Do më vra. Po pse më djegë? Pse më djegë në atë mos, sa ishtrat është i maj modhi ka qenë dikon sa një pako cigare. Paka shumë kemi qenë, pregaditun, sepse e kemi po që ka bon busme. Mirë po, deri në këtë mos, pëse shkon deri në këtë njërë, asun se kun prit, asë se kun besu. Mirë po, kur këna vendus me ju bashku ushtrisë lirin të orat mësues, kemi qenë bindur se gjithë qka më ndohë. Edhe paka shumë përgaditur për gjithë nxarje që ndohë. Kush i dha lajmin që jenë vrarë? Ata të shpëtuarit? Po, e para prej atuit ka dalë Elhame Muqulli edhe ka rritë me dalë malë të popullësia e fshatit, e plagosur në kom. Edhe e kemi kuptu, mu o gjam ka kalzu, Elmia, që tash nuk është njët, edhe fa, duhet më bëjnë fort, fa, se ka ndodhë diqka shumë e mua, shumë e keqe. Në tuj me ndu si, o vlog, o nej bashkëluftetar, o vrau. Ta shkallëzëm kush u vro, tha, jo kush pa shumë jenë vro. A ne kanë vro krejtë familje. E kom pyte dhe era atë për dim, që ka pëmë thu? Tha, po, për di, tha, krejtë jenë vro. Edhe i kanë ka. Për mu konë, së mëj zgjoj fjallë me përshkruat moment, shumë i ronë. Mirë po, u konë diqka që edhe jemi kohë të bindun si nuk këthejhet, edhe dikush dhëtë me pësu. Kena po.